Zonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish, mirë se vini në rubrikën Opinion. Do të bisedojmë në lidhje me zhvillimet e fundit politike, në veçanti me ato që kanë ndodhur ditën e sotme me kryetarin e Nismës, Thurje Endri Shabani. Mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dua ta nisim në fakt me një zhvillim të pak kohërve më parë. Një orë më parë ka përfunduar mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike. Nuk e di sa e keni ndjekur. Zoti Berisha, por gjithashtu edhe përvajtësues të tjerë kanë deklaruar se do të kemi fushatë elektorale, por edhe protesta. Çfarë mendoni se presim? Sa herë që flet zoti Berisha për një ide se si do rrotëzohet Rama, më kujtohet një barcelete e vjetër ku shkojnë ke një plak i fshatit. Kishin marrë ca pula edhe shkojnë majt, isha aty në maja i plaku dhe pyesin thonë, kemi këto pula çfarë të bëjmë? Mendohet ai thot, të i fusësh në ujë të ftohtë. Shkojnë fusën në ujë të ftohtë, i ngordin pulat. Vin prapë ke plaku, i thonë, "Ore, ti e plak e mend çon na thoya një zidhë, i fusësh thot në ujë të nxehtë." I fusën ujë të nxehtë, ngordin prap pulat. Vin prap i thon, "Ore, na jep një ide thosë i provumi të ftohtë ngordhën, provumi të nxehtë ngordhën, çfarë të bëjmë?" thot. Ore thot, "Kjo a keni më pula?" thot, "Se ide kam plotun." Edhe Berisha, më kupton, provoj një herë mos bindjen civile, protesta masive, qeveria teknike, i mban këta me barcaleta, i mban me historira, me edera, deri sa t'ju vinë zjedhjet, të pasaj të deklaroj që i votën zjedhjet. Si që ndodhi një marë, si që ndodhi në 2023, si që ndodhi në 2021, kjo është telbi.